Shikues nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah na falenderojm, vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Përsa ne sonte të pavazhdojmë me emisionin ton udhëtar dhe jemi në transmetim të drejtpërdrejt si çdo të hënë. Në kuadër të emisionit ton udhëtar, jemi duke trajtuar temat që neve si njerëz nitë në kësaj bote, si udhëtar që jemi, na duhen. Na duhen për na bërë udhëtimin më të këndshëm, më të lehtë, interesant, po mbi gjitha të na bën udhëtimin të suksesshëm. Dhe padyshim se çdo udhëtim, sikurse udhëtimet e kësaj bote, edhe udhëtimi i botës tjetër, do thotë i ka përbërës e vet. Në këtë botë për shkakun nuk mundesh me udhëtu pa mjet, nuk mundesh me udhëtu pa furnizim, nuk mundesh me udhëtu pa i njohësh shenjat e rrugës, pa pas hart, pa i njohësh pengesat që mund të më të shfaqen në rrugë dhe si kimi kalu pengesë e kështu me radhë. Andaj edhe ne, do thot, i munduar që me ndjek gati të njëjtin mentalitet të udhëtimit edhe në udhëtimin tonë në botën tjetër. Normalisht me shpjegimet edhe përmbajtjet që i përshtatin kësaj rrugë. Në bazë asaj që na ka përmend Allahu xhallahu ala në Kur'an dhe i dërguari alayhi salatu wasallam në hadithet e tij. Dhe dal nga dal kemi arrit tek një pjesë interesante e këtij udhëtimi, që ka të bëjë me pengesat në rrugë, pengesat e udhëtarit. Ky udhëtar i Allahu xhallahu ala ka pengesa, po ka pengesa të shumta. Dhe ne po punojmë disa nga ato kryesoret që s'paku të dimë si të orientohemi dhe të vendosemi karshi këtyre pengesave që të dimë se si t'ja bëjmë, si t'ja tejkalojmë këtë pengesë, si mos tjetë kjo pengesë shkaktare për t'na zhvendosë nga rrugëtimi, për t'na lejthit, për t'na qërjentu, e kështë më radhë. Andaj, sa njerë për shamu nështë kanë qenë në këtë rrugë, mirë po kur është balavaqu me pengesë aktuar, se ka kuptu si t'na tërshme, s'ka disi me tejkalu dhe ka pasë më si është lërgun nga rrugë, ka fatkecështë, dhe divimi zatën kështu vije. Kur njeriu, domethënë, ballafaqohet me pengesa të caktuara dhe tashmë nuk ka udhëzime të duhura, simet e kalu pengesën dhe ndodhe papritura. Allahu na ruaj, Zoti na forcoft në rrugën e tij. Sonë do të flas për një pengesë të radhës që është një pengesë që nuk përfshin vetëm dimension tjetër, përfshin gjitha dimensionet e jetës tonë. Fjala është për nxitimin. Dikush kur ndëgjon këtë, si ka mundësi nxitimi të këtë pengesë? Ka mundësi? Nxitimi që do të flasë për te, e ka një kuptim të veçantë sonte. Nuk është çdo lloj nxitimi pengesë. Për këtë shumë e rëndësishme që ta kuptojmë çfarë nxitimi është pengesë dhe cilin nxitim nuk është pengesë. Për kundërzi, ka nxitime që janë ndihmesë e nuk janë pengesë. Në esencë të ndëruar shikues, Allahu xhallahu ala kur flet për njeriu në Kur'an e përshuan me cilësi të ndryshme. Normalisht Allahu xhallahu ala e trajton njeriu më vetëm me privilegj, me dinitet, me respekt, si një krijesë të privilegjuar, të nderuar, që Allahu xhallahu ala këtë njeriu ia nënshtroi të gjitha krijesat e tjera të shërbim të tij. E që ky njeriu pastaj të jetë në shërbim të Allahut te barekuhu teala. Dhe kjo është funksionimi i duhur i tërë asaj që ekziston. Allahu xhallahu ala ka nënshtruar çdo krijesë në shërbimin ton. Dielli për shembull, ku ti shërben? Neve si njerëz. Neve si njerëz. Ku ti shërben toka që rrin kat stabile? Neve në shërben. Fryte që dalin nga toka, kujt i shërben? Neve. Kafshët që në dëgjojnë, në respektojnë. Që ka për shamull kafshët sajnë matë mëlajë se ne, matë fuqishme, pa në dëgjojnë. Eshe një deve të madhë, ose një kalit të madhë, eshe një fmi i vogle të rjekë, për në dëgjojnë, në respektojnë. Kush e ka disciplinu, ose kush e ka nështru këtë kafsh, që ti bindet këti fmiu? Allahu xhallahu ala. Kasi ne kemi kafsh tjera, që nuk na bindën, për kundrazi, në sunmojnë. E pa to nuk janë kafë që na duhet një të përdeqme. Ndë Allahu xhallahu ala, na i ka nështru gjitha këto. Sikur se Allahu thotë, se Allahu ju nështë juve atë që kanë qenë dhe atë që farë kanë tokë. Pse i nështë e Allahu gjitha këto për neve? Që ne të jemi të nështru e ndë Allahu te bareke tuala. Ne këto begati shfrytëzojmë dhe jemi mirë njës krijuesit tonë, i cili nga kujdesit i për neve, i ka nështru gjitha këto. Andaj, ne do që ta ndjekim rrugën e duhur. Dhe sikur që përmenda, të bëjmë dallimin mes asaj që është e duhur dhe ajo që nuk është e duhur. Allahu në Kur'an flet për njeriu, sikur që përmenda. Dhe e prezanton si krijesë e ndëruar, privilegjuar, ja kanë shoqëta.
Mirë po, Allahu Gjallahu Ala të ndëruar shikues në Kur'an, flet edhe për disa anë, nështëta anë, ose të metat njëriut. Njëri nuk është i përsof nga gjithë aspekt, ka të metat e ti. Dhe Allahu Gjallahu Ala, kër flet për njëriun nga ky këndvështrim, kër e qetë në pa anën e mangët njëriun, mangësit njëriut, nuk e ka përme në nëqmu. Absolutisht. Para ka që ta bën njëriun me e njoft vetën e ti dhe me i tregu se edhe për këto mangësi që i ki, kam zbrit udhëzimet mjaftueshme që të ndihmojnë në evitimin e mangësive dhe të ndihmojnë që këto mangësi mos më qenë pengesë në rrugtimin tënd drejt Allahut te bareku teala. Ky është shpjegimi i dur. Prandaj Allahu xhallahu ala flet se kemi mangësi, normal, sa ajna neve më së miri nga sa ajna ka krijuar. Dhe kur flet për këto mangësi, nuk i shfaq këto mangësi për të na nënçmuar, për të na përshtuar, jo. Po, për të na bërë që ta njohim veten tonë nga njëra anë dhe e dyta për të na treguar se ky libër, ky Kur'an, në të cilin kam fol unë për ju, thot Zoti, dhe ku janë shfaq tëmetet e juaja, pikërisht në këtë libër, janë udhëzimet e mjaftueshme dhe janë mësimet e duhura që ju ndihmojnë juve me i plëcu këto mangësi me aspekte pozitive, vlera të rëndësishme, dhe mos me liu që këto mangësi t'jen penges në rrugtimin e juaj drejt Allahut dhe në nënshtrimin e juaj ndaj Allahut xhalla xhelalu. Në kuadër të asaj që Allah flet për këtë temë, Allah thot, wa khuliqal insanu ajula. Njeriu është i krijuar i nxituashëm, i ngutshëm. Don nga natyra është të jemi të nxituar, të ngutshëm. Ku jemi ne këtu të nxituar, të ngutshëm? Në atë që ka të bëjë me interesin tonë. Andaj, ne nëzitimin e kemi në tërshëm. Tashmë duhet që të dim si të orientojmë nëzitimin. Nëse nuk e dim mënyrën si të menagjojmë më këtë, po thëmë kushtimisht, resurs të në tërshëm që kemi të brendshëm, mund të penges e rrezikshme në udhëtimin tonë dhe të Allah xhallahu ala. Allahu thot në Kur'an, "Wasari'u ila maghfirati min rabbikum." Nxitani ka falje Zotit. Do të thonë, kërkohet që ta orientojmë nxitimin ka falja. Shpejto, mos tuaj do të pendohem. Mos tuaj do të filloj me u fal. Fillo më një herë. Mos tuaj për shkakun do të bëj mirë nesër. Sa të bëre më herë. Andaj këtu kërkohet që të nxitojmë. Kërse Islami nuk kërkon nga ne që ne ta flakim në tërsi nxitimin e brendshëm që kemi, kërkon që ta orientojmë. Dhe tashmë ne e orientojmë nxitimin ka falja, ka bëmirësia, ka nështrimi, ka pendimi, këto, po, nxita, sa ma shpejt nxita. Nxita në hapët e tu dhe gjamis, më kuptim, përgjegju e zanit, nxita në hapët e tu dhe bëmirësis, përgjegju nevojtarit, përgjegju kërkesave të njerët që janë në halë, përgjegju sa të ke mundësi shpejt, mës tuj do të akshikaj nezër, parësyje, mëse përlënga punën parësyje. Nëse ka arsyje me eshtu i dinesë, du të me shiku, me analizu, disë të bënë mundësit, kjo diqka të tërë. Po ne e sinë, kur binder së punë e mirë, s'ka asim dyshje, s'ki qka analizën mu, nëzita, bëje sa më shpejt. Si kur shëtë të pegamërësëm, khejru l'birri, a gjilu hu. Ba mirësia me mirë është, aja nëzituara. Dhe të kuptim, jo e pa menduara, jo e larga saj, jo e pa analizuara. Po e nëzituara në tëfar kuptimi, ta honë je bindë se du të me bu, nëzita, me njerë jepe. Në kësë në qofë, si fillojmë me uhamend, shkon duke u zvoglu, dhe shkon duke u largu. Që në tash jemi të bindën se du në bu këtë punë. Du të bëj. Nëse du të bëj, nuk e banë mu. Oma në qofë se banë me njerë, je këput mundësin shëjtanit për me të cytë edhe me të largu nga punë e mirë. Andaj, nxitimi këtu është i kërkuar. Nxitimi ka punë të mira. Nxitimi ka shërbimi që mund t'ja ofrojmë të tjerëve. Nxitimi ka përmirësimi. Duhet me qenë, pa dyshim, shfrytëzim i kësaj të brendshme tonë në shërbim të përmirësimit dhe fitimit tonë. Mirë po, nxitimi që nuk shfrytëzohet në këtë aspekt. Nëse nuk nxitojmë ka punë të mira, nuk nxitojmë ka përmirësimi. Atër, kënë nxitim, do të tërhek në anën tjetër, e atër bëhet pengesë, për shembull. Kemi thonë atje tek furnizimi se një nga furnizimet e domosdoshme që i duhen u thorë është lutja.
Ne i marëm, për shambull, e i marëm këto shkace, këtë furnizim, këtë. Po në fund, Allah në fund gjenet. O Allah në fund gjenet. Doja, ne nuk mundi pa lutje. Ne nuk mundi pa lutje. Dhe nga mirësit e mëdha të Allah në dhenever se na ka hap derën e lutjes. Na ka mundësu me lutë Allah në gjenet levala në gjdo kohë, në gjdo vend, në gjdo situatë, për gjdo kërkes. Kjo mirësi e madhe. Dhe pandër i mjetësim. Nuk na duhet ndërmjetësuesi. Nuk kemi nevojë që të shkojmë te ndonjë presbiter, te ndonjë devotshëm, te kurdo qoftai dhe të kërkojmë nga ai që ai të lutën për ne. Jo, madje kjo kozor krem në Islam. Jo që vetëm s'ki nevojë për ndërmjetësim. Po nëse përdon ndërmjetësim në lutje, ke bu krem, nga mëkat më të mëdha ke bu. Kjo që do bëhet më gjallë, çfarë të merrem me të vdekurit. Shiko Allahu pat në Kur'an. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ Kur të pyesin ty rabët e mi për mua, unë jam afër. Shikon, nuk tha Allah, thuaj unë jam afër. Jo, jo, unë jam afër. Dhe i përret komunikim me robin. Unë jam afër. I përgjigjim lutës ati që më thret dhe më lut. Allahu po të ofrohet që ti përgjigjë lutë vëtua. Lutë, e ta është dikur shkan dhe në vend që me e përdur këtë mirësi, këtë afërsi me Allahun që Allahu ja ka lesu, shkan inkuadron në këtë lidhje, mestije me salat, pasham një është të vdekur. Pse me shku me lutë të filan vari? Pse me shku me lutë? Pashtë të rësujë. Ai gjallë kur ka qenë, nuk kemi pas të drejt me shku me lutë Allahun për mestina. E që fatë me në kur është të vdekur? Allahu po të thotë, mos më lutë me ndërmjetësime, po du ty me të dëgju. Për në përshamu një të përdeshme, sa është e fështirë për një që kitë afërt, e kitë afërt, edhe kini ojë për një me kërinë punë. Dhe shkërën e që ndikën, dhe përshka me i thonë, qëka të dhej? A të burë, të më thonë vetë, pëse kje pasë me thonë këtje? A nuk jemi në të afërt qaqë që me komuniku dhe, apo, nga se ndërhyrja ndërmjetësime është i kërkuar. Kino ju kërë një punë, duhet me që dikon se s'ki lidhe me ta, s'ki afërsi, duhet me shku dikush, që mirë po, kur a i thëtë, mos më qëndër mecime, se po prekna, pe kuptoj se i nga bëtë largët, mos më qëndër mecim, nuk jena nga pëndër mecim. Shpërshamë para mëna, burë dhe gruja së janë të afërt. Do me komuniku burë me gruan, i thëtë përshamë, ku e di atje, tezë është grusë, a për thush me grusë ta me, të gruja që ka kje punë? Ose e kunder të përshamë, gruja mi thonë, dajës burrit, ose, po më nëjë kështë i mirështë. Qëka nuk këpëton kja? Inkuadrimi i njerëzve tjerë në ndërmjetësim, qëfar të regonë? Mungesën e raporteve të afërta me zdi palve. Këtë të regonë? Sa nuk ka ndërmjetësim, komunikujem drejt për drejt, për qëka do që kemi bisedojnë, të regonë qëka? Sa të afërt jemi. E Allah u po dënë që timi të afërt, sa aj po thot, unë jam afër. Mos më largoni mua, e asë mos më largoni ju, duke inkuaduar ndërmjetësues, jo kështu. Pa e qëka në duhet varri? Qëka në duhet filan veni me shku mëllu? Qëka në duhet? Allahu nuk po të kërkon ty me shku kërkon. Allahu po kërkon ty, ti gjynëzosh, ti ngritësh duar, dhe ta shpesh kërkesën tënde. Atër, pëse nuk e bëjmë kështu? Ne duhet përfundimisht me i braktis të praktika ignorante, besutni, që shkojnë të filan varit, të filan veni, caktuar, është i shajt, s'ka të shajt. Nuk ka varë të shajnët, që meritan ekskluzivisht me pasë respekt dveçan për te. Nuk ka kështu. Gjdo varë i muslimanit është për neve, i rëndësishëm duhet me respektu. Nuk gudzon me shkel mbi varë në askujt. Kështu është njëri vdekur, me gjithat respekt për te. Në këtë aspekt, po ka respekt. Me përnanë tjetër, nuk ka në i vend me i veçanë se tjetëri. Përveç, asoj që i ka saktu feja. Pejgamberi ka thonë, qabja, o, 100,000, atje është një namaz atje. Atje një namaz e falë, së 100,000. Edhe atje shpërimi rritit më tepër, normal. Po jo përshka kësë është varë i dikujt. Edhe në Medinë ka vlerë namazi. Po përshka këtë gjamis, se pejgamber, ju përshka këtë varri ti. Pa ne nuk e banë gjamin e pejgamber, se më të vdesh me varri ti. Nga se e vdire saj është, dhe basë përshka këtë gjamis, që e ka nërtu Muhammedi sallallahu alai sallam.
Për asë jo duha të them që duaja është mirësi e madhe. Ka njerë për dhe është, dhe është ndihmes e madhe në rrugën të Allah Xhallahu Ala, vazhdimisht. Mirë po, nëse nëzitojmë në përgjithë të duas, mundemi me hup këtë mjetë rëndësishëm dhe mundemi pastaj me pas pengesa në rrugë. E si nëzitojmë? Qëfar tha pejgamberi s.a.s. Juste gjabu li ehadikum malem jeste agjil ose malem ju agjil të smetime. I përgjigjet Allahu njëriut e qovë se ajnë nuk nëzitan. I tha një Rasul Allah oj dërguar e Allahot e qysh nëzitan qysh i bjen me nëzitu. Muhammed zënë tha thot kë njëri u luta nuk mu përgjigjë Allahu, s'po lutë na mu, që kjo nëzitimi. Sa këtë dështëm një këtë aspekt, nëzitojmë. I thëmë dy kujtë bënë lutje, po jëmë lutë, sa e lutë? Fështë të mu lutë? Nga se në vënes në përgjigjës ka shumë urëci. Allahu Gjalla Gjelaluhu të nëruar shikuas, nuk ka nevoj për me pritme në u përgjigjë. Për shumë të shkën në një ven, të më falë a kje kësut, thot, s'ka për mëjnë, prit pak apë, 10 vjen malë, për shumë, atë Allah së është për 10 vjen, cëllë i malë, e ti është e këtëra, mirë po nga njerët të Allah Gjallahu në dinë ti është, se për ty është me dobishme, dë vazhdojsh në lutje, për shka këse lutje është ibadet, vonesa e përgjigjës nuk të bënë dëmë shumë, sot të bënë dobi lutje. Dhe për të mirën tonë, Allahu Gjellë, për të mirën tonë, Allahu Gjellë Gjellalu e vënën përgjigjën nga njëra. Nga njëra për shumë përgjigja vënohet për shkak se Allahu Gjellë uala dënë që me tjepë diqka matë madhe se a që ti pëjlut. Na nuk dim. Na krejtë qka dim është elutim Zotin. Kërë është qka dim. A ne mos nëzita. Mos nëzita në lutje. Nga se nëzitimi është penges pastaj. Ne vëna duhet lutje, nëse nëzitojmë, e prishim. Lutë Zotin të bardha, lutë të vazhdimisht, mos u nalas njëra. Lutë. Deri sa të përfundon nevoja për kërkesë. Kur përfundon, nëse është përgjigj, elhamna, nuk është përgjigj në atë lutje. Ka përfunduar domo, ka ikë ka mundsi. Thuaj Allahu e din se do të kaçi më harë. Më sigurisht kaçi më harë kjo punë dhe kështu të mbyll besimtari këtë kapitull. Mi po nuk e lëndon duan. Mos e lëndo këtë mirësi që Allahu ta ka mundsuar me lutë. U luta po mos nëzita. A kuptuat që kjo nëzitime? Mos nëzita në përgjigje. Mos nëzita, për shambull, ka njërë që janë të smurë. Allahu në ishurë të smurit tanë, në rrujtë Allah nga smurit e ndryshme, në hadhashtë Allah shëndet e mirësi në dunja, edhe jetë lumëtur edhe faqe barësi në ahiret, edhe lutët, edhe thotë, u luta po Allahu s'pam përgjigjit, mos të i kështatë. Mos nëzita, po sabër, po sabër. Jënë disa smune që e këni pa, njëri usatë është gjallë, përdojnë medikamente, ka varësi, është smune kronike, ka kështu. Andaj, nga njëre smune nuk largot, ju përletësot, nga ne bëtë sebe për ngritë Allah në dëregje, e shumë shumë arsye tjera. Mirë po duhet e mos nëzita. Mos u lutë, a dyjarë u lutë, një në aksham, një mas një jame, su bo, sa e lutë, dyjarë e më lutë. Ja. Lutë Allah vërdimisht, lutë, lutë, lutë. Nga se nëse lutësh, nuk humbë. Asë një nuk humbë nëse lutësh. Ka më zi përgjigja me arë, ka më zi mësë marë. Kjo është problem tjetër. Mirë pa, a humbë nëse kërkan? Jo. Ti veç për mërë shpërime. Nga se duaj është adhurim. Pra ne kur kemi kërkeset tona, dhe ja drejtojmë Allah të kërkeset, o Allah në u përgjigjë, o Allah në japë këtë. Ne po që po e kërkojmë një kërkesë që për në duhet. Mirë po, pavarësisht kësaj, ne vazhdimisht jemi në adhurim. A din sa të bën ti dua, është sikur se për shembull me përmend Allahun, më fal, adhurim është. Është adhurim. Ti s'po hub. Gjendë shoqërt që erë kjo kërkesë e më mundsoj që më aktivizoj kët aspekt të adhurimit që s'ka qenë aktiv. Tash më aktivizoj. Lutja. Prandaj këtu s'bën më ngut. Ditimi, mos më ngut. Gjithashtu të ndozë dhe motra, shikojnë në ruar, nga format e nëzitimit që janë penges në rrugën Allah Gjallahu Ala,
është edhe, do më thonë, nëzitimi në përmirësim. Ne është e kërkuar që t'jemi vazhdimisht të kyqër në procesin e përmirësimit. Me largu një gjuna, me përmirësu vetën. Dhe këtu kemi nga njëre probleme me kuptimin e drejt të këti procesi. Pse? Disa prese që, do mon, i kanë gu do derse, i kanë bu do punë, s'ka di që ka caktume, e kalon këtë punë krejtëm. Dhe shë me vitet e tëra, që aty i kanë betë, që a i kanë betëm. E provo këtë, thëtë për shambullë, provo e me lukin gjuna, sëmë pelo, kërë që i bile s'pë bona horë edhe, pse po në zitën, apo, ti sërë të bëj gjuna, pëndohu të kalon gjellë leona. Mi për mos u shgënje nga vonese e përmirësimit, e ti këthesh prishës prapë, nga se kjo sërë zidhje. Vazhdo, vazhdo. Mos në zitëm me njëherë, nga se përmirësimit është proces. Dikur përshemë më thotë, unë e fillohë më falë namaz nate, ose fillohë më falë këtë namaz, me bo këtë punë, po spogni, unë e përrezoj Kuran, po sti, dyqysh, nuk pëndi, s'po kam, kryqin, me konë që të nëruar shikuas, si të qilë Kuranin, zemat, noqet, e të laditet, e lëtë shkujnët, ato gjithë kush e kishë bo këtë punë. Kare, duhet pak ma me zare, kare me qefe, kare, kare proces o kjo punë. Kërkën, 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 domon, beteja, shumë ta, nuk o kënë një betej. Kërkën vazhdimësi, kërkën luft, kërkën angazhim të vazhdushum. Mos e nëzita rezultate përmërsimit, mos e nëzita rezultate ndikim me njere, prejtë pakës. Prejtë pakës, danë nga dalë, danë nga dalë. Nuk të tiri me njerë, do më honë me pritë rezultate. Këne Allah do me pa për kushtimin tënë, a je sinqertë? A jemi të sinqertë? A jemi të vërtetë? Andaj, vënesat në këtë aspekt janë të natyrshme. Nuk duhet i kushtë ashtë ne më nësëmë, në mos më ngotë ti. Ja kënë ishë me falë gjumon, mos në zitë, se hoqë, ta mos më nëzitu. Ta është një 5 vjetë graj me gjumon, mas 5 vjetë e një sabaj, e haja. Jo, ato thamë, ato e punë të mi, në zita mere kryjë, kryjë. Andaj, nëzitimi pozitiv është aj që të mundësën vazhdimësi. Edhe kjo është dhe aja kuptimi i det i gradualitetit. Vazhdimësia e menagjuar. Hecë si vazhdimisht, jam duke e menagju. Aja që nuk është e pëlqyrë, është nëzitimi i pamenduar, i paverifikuar, që pasaj shëndrohet në zhgënjim. Nga se ja është ekstrem këtu, ja është ekstrem këtu. Dalë nga dalë. Mi pasigurët. Par ne për shembull, shikoj ndëruar, një shembull konkret. Nëse ne dëshojmë me regullu raportin tonë me Kur'anin, dëshojmë me lezu Kur'an, për shembull, dhe fillojmë për shembull me dy faqe, tri faqe, pesë faqe, tash kurse ka mundësit, në ditje. Dhe themi çdo dy javë, për shembull, ose po themi kështu, çdo një muaj ditë, kemi filluar me pesë faqe, kurtimisht po them, dhe po themi që çdo një muaj ditë unë kam rrethuar ka një faqe. Ditje. Don, këtë muaj 5, muaj i ardhshëm 6, muaj i ardhshëm 7, muaj i ardhshëm 8 e kështu me radhë. Nëse fillojmë me 10 faqe, dhe 11 muaj tjerë shtojmë ka një faqe, i bjen sa nga 5 faqe në fund vitit 16 faqe në ditë jaftë. Shikoj. Në në tishë së shpeti, për Ramazan, dhe në Ramazan, nëse vazhdan me lezu Kur'an, nuk nëzitan që me i herë me u këtuja i vullneti Ramazanit, dalë nga dalë, je inkuadruar vazhdimisht, nuk nalësh, ka inkuadrime të nga dalëshme, po të vazhdushme, së për ishë punë, për një kësë shkurt, mund është me arrit që me lezu një gjusë ditja, edhe ma te për ka njerë që lezu. Gjithë për shembull është një temë e caktuar. S'po unë mësu këtu. Mos u ngut 5 herë, 10 herë, një muaj, s'prish punë. Mos nxiton më një herë më ndodh. Nga se nxitimi të përjashton nga banka e mësimit. Nga banka përpjekjes. Nga karavani i suksesshëm. Mos nxita. Kuptoj ligjin e Allahut në gradualitet pjekje e vazhdueshme dhe graduale. Si pjekët buka. Nëse për shembull dre me ngut, si të vendosim furrë, më njerë me djegët,
që kanë kalën nga ekstremi në ekstrem, nga e papjekura në ekstrem të pjekur. As nuk është e shfrytëzueshme në fillim, as fund. E çysh bëhet e shfrytëzueshme? Nga e papjekura shkon dal nga dal, dal nga dal. Në temperaturë të menaxhuar, të kontrolluar, apo në kohë caktuar bëhet buka e pjekur. Edhe kështu është përmirësimi jon. Kërkon kërkon gradualitet të menaxhuar me kohë caktuar normal, do punë do një kohë, mjaft më. Dhe sa punë caktuara mjaft është me një mujtë të milargu. Disa tre mujtë, disa bë strategji, gradole, mos nxita. Mirë po, shko me hapa sigurt. Nxitimi do, nxitimi për mirësim. Kanë nxitimi për shembull në largimin e tërashëve të caktuar. Mund të pas sprov për shembull në familje, nuk të kuptojnë shkollë, kemi me njëra. Ka dalë. Unë, nështëta njerëzit kanë paragjykime, kanë ngarkesa. Mos nëzita me të kuptu me njëra. Mos nëzita me të pranu me njëra. Mos nëzita. Nga se kjo bëtë problem pasaj, ose nga se nëzitimi këtë aspekt, ose të smbravës nga rruga e dur, që është rëzikë që të fillim, ose të këthen në balafaqim me njërë, edhe kjo është e keqë. Sa njerë për shkak kanë nxituar rezultate të caktuara dhe kanë rënë ballafaqim, kanë rënë përplasje me njerëzit, me familjet e tyre, me të afërmit, kjo ka qenë gabim. Ka qenë gabim. Dhe për shkak disa njerëz dëshirojnë që familjarët e caktuar për shkak më fal ose më jekni një mëkat që po e bën. Edhe i them që sa kohë jetoj që 2 muaj sa kam rënë. Ose që 2 vjetë, së më nëzi, mira Allah, ti, vetë, sa ku të rëdash ti me fillu me falë namazin? Pse për neve duhet me pasë ku, për të kanë zbënë me pasë ku? Po sabër, më nëzita në rezultatë mene, më nëzita. Një përshemë bu një punë, edhe duhet me njerë mi marë frytet, me njerë, nëse nuk ishojmë frytet, nuk bu një punë. Kënë nëzitim shika, është i damë shumë, më nëzita. Nështë ta ka, një nështë ta, po ka, gjithësi ka, shumë punë që na i bojmë e kanë me i shiju frytit e ëmbla një pa tonë, asë po thema asë për fëmijë tonë. Asë në gjitha me njerë, ti me hongër ke, ti me mjëllë, ti me hongër, ka punë që zbonë kështë, asë në gjitha një. A shiko për shumë dhe tëna, nga njerë, ka rënje në shumë aspekte fatkecështë. Edhe në tjësit të punës, edhe në arsim, edhe shumë, ka shgënim kolektiv fatkesisht. Pse? Unë e kuptaj që ka arsyet shumë të që nga bëjmë e kumë, dhe i dikun të shgënyrë. E po na përndzitojmë shumë punë, me u regullu për 20 vjetë. Ku kemi qena? Kemi qenë veni shkatruar në gjithë aspekt. Po shtu se gati e karnu infrastrukturën e zhvillimit në gjithë aspekt. Kemi fillu shumë gjithë, kemi fillu pizzenës. Shumë aspekte janë shumë të zhvilluara mirë, alhamdulillah, po ecën. Tash, mos nxita. Tash nxitimi këtu po bën që më ndrëguga nga rrjedhja dhe mësimit. Pse thot? Po pse më mësu? Kto vetëm më morën një vizë dhe dil diku na. E kjo zgjidhja po. A ç'të mënohet për mend? Jo, që të po thu ti shkojnë 50, po le të shkojnë. Hajde na po bëm kurban për një paton, pse ka gola po. Ja vlen. O mos nxito ti me pa suksesin. Ti bënu tull në shtëpinë e ndërtimit. Ti bënu hap në rrugën e gjatë 1000 km. Ama bënu një hap. E ajte të një hap, e një hap, arrim inshallah. Mi po ky ek, ky zgënje, ky shoj, ky qerto, ky kritika dhe prit që për një mujtë të më prish mund të ndesh punë. Atëre. Nuk mund të më bëj këtë punë. Pa nxitimi këtu është problematik. Të shmang nga puna e mirë. E zbe elanin dhe vullnetin, sil plokshti, dhe këtu jenë problemi kryesore të mëlaja që në pengojnë në rrugën dhe të Allah të barë këtale. Kësë ndërtimi venit është pjesë e kësë rrugë. Kujdesit pra të dhejën të nështë pjesë e rrugës së Zotit Gjellë Gjellë hu. Në nëzitimi prish, mos nëzitani, mos nëzitani këtale. Sa kemi bo sabër, sa kemi sakrifiku, për që ditë sa që po e gëzojme, alhamdulillah. Andaj, nuk duhet me shku me qasë e shgënyse. Po, kritikë, konstruktive, po. Po, me marë në përgjësi gjitha kriminal, gjitha keqëbërës, po. I po, jo me po veç zëmët, jo me po veç zë, jo me po veç keqë. Edhe në fund cila zidhja, me ikë piktujtë. Po, në ka kjo zidhje. E përkën me meto,
Po me met për fëmijët tonë me, për nipat tonë me. Për sa ta vlen me, edhe mos e gëzofshëm na, sa po kem qef, s'ka gale. Letimi ne kurban në themelet e ndërtimit të këtij vendi. S'ka gale. Ka plot tjerë që kshu kanë sakrifikuar. Na bile kena shiu diçka për këtë deri, alhamdulillah. Sa ka njerëz të ndëruar, shikues, që janë sakrifikuar për këtë vend, me keqja kanë pas. Edhe se kanë shiu asnjë ditë këtë deri që po gëzojmë ne sot. Edhe se kanë pas problem. Pse? Pse ata kanë shkuar në themelet e ndërtimit, na po e gëzojmë s'pa ku katë në parë. Na bile diçka po shohim, alhamdulillah. Na po shkojmë diçka. Nuk bëmë nxitu. Nuk bëmë nxitu rezultatet e përmirësimit, rezultatet e ndërtimit, nuk bëmë nxitu. Me pas sabër, me pas mënoj larkë pamësi, ka të shmëri për sakrificë, ka se nxitimin në këtë aspekt është pengesë, si kur që e përmenda në fillim. Në gjitha në këtën forma të nxitimit të dëmshëm, negativ, që na pengojnë në rukëtimin do në dretë Allahot e bare këtana. Dhe këtë nxitim nuk kuptën asë njëra, pra po tha, mos keq kuptojme. Mos nxitimi që po thamëne, nuk është absolutisht pajtim me të keqen, jo, por është ndryshim i menaxhuarit të keqes. Dallon kjo. Dhe është kuptim i drejt i ligjeve të Allahut në ndryshim. Shikoj njëri. Për shembull, sa i duhet ku me prit, për shembull, prindi dhe sot fëmia pak bëhet me marrvesh. Sabër. Çka kimi bëu? Sonë guti para vakti. Dhe ti bën 3 vjet, 4 vjet, 5 vjet, hala fmi, në këtë mosh, pas muaj, në këtë mosh, kur keni më ritmo me konë vetja juve, 20 vjet dush me prit, edhe atëra pët pra prindi është kujtë e stafë për fëmijën e tjeve. 20 vjet pra që bile pak më formu dikon, 20 vjet. Normal e kjo punë. Andaj, nëse nëzitojmë për shambull, unë me thuj proces të edukimit, me prish, mos nëzitojse, se ka konë për këtë, jam i pak konë, duhet. Andaj nxitimi në lutje është i keq, nxitimi në përmirësim është i keq, nxitimi në edukim është i keq, nxitimi në ndryshim është i keq. Kështu çdo gjë duhet me pas. Domthonë, planifikimin e vet, me pas menaxhimin e duhur, me pas kohën e mjaftueshme që gjitha këto punë me ra binar të vet inshallah kada kadale. Mirë po, duhet që me kuptu ku më nxitu e ku mos më nxitu. Prandaj thash, mos nxita në këto fura që përmana. Mirë po, bie fjala, me bo mirë dikun, thirë e zani, kërkohet nga ti me interu dikun që njerët mu pajtu, me bo punë mirë që ka do qoftë. Nëzita. Ka se s'ki që ka Muhammed ma të, nga se është bë e qartë, se është punë e mirë. Kaq. Ne vëjtë nga duhet që ta verifikojmë se a është punë e mirë, a është punë e durë, a duhet me bo, dhe a jam unë ajë që duhet me bo. Po kjo fazë është ajo që do të pa kërkohet me kon më i ngadalësuar. Nëse jemi të bindur se na mundem të bëj këtë punë dhe duhet më të bëj këtë punë, vazhdo. Dhe këtu Allah thotë, nxitoni. Nxitoni ka fala, nxito ka pendime. Po. Prandaj, nëse kemi mëkat, nxito përmirësoje. Hiaj ka atë mëkat. Këtu duhet më nxitu. E po, tek çështjet e tjera që për mëna. Atje bëu më me thonë, më i matur dhe gradualiteti le tjetë vazhdimësi për e menaxhuar. Ande nga kjo aspekt ash, nxitimi, të mëhon, nuk është i mira. Nga se mund me shkaktu dëshprim, zhgënjim, zbrapsje, thyrje, dhe Allah në rrëtë nështë edhe devijim nga rruga e Zotit Gjellë Gjellu. Të do qoftë, kjo është një trajtim po më në i përgjithshëm i fjalë i këtij problemi, i kësaj pengese në kuadër të pengesave të udhëtarit. Ne këtu shikuar dorë le bëjmë një shkputje të zakonshme për të rikthyer prapë me juve në pjesën e dytë dhe me terminat juaja. Prandaj vazhdoni të na ndiqni dhe të inkuadroni edhe në pjesën e dytë. Zoti shpërbleft. Në pjesën e dytë të misionit tonë tashmë sikur e keni të njohur përmes numrit të telefonit të shfaqur në ekranin të juaj mund të na bëni telefon dhe të bëni pyetjet juaja apo sugjerimet që keni lidhur me temën apo çka do tjetër që ju intereson.
Mirë sot na bëhet me dijen nga regjia se ka telefonat, unë dua të lexoj disa pyetje që kanë ardhur përmes postës elektronike. Thotë kështu. Si e komentoni çështjen e një grupi të njerëzve që besojnë në shpallën e Kuranit, por mohojnë hadithe Muhammed a.s. A mund të kuptojmë Kuranin pa sunet? Lëvizja tjilë është e njohër në histori ka qenë, po dhe sot ko njerës të atil, që thonë në mjaftën Kurani dhe dhe më thonë nuk e marim parasysh hadith në pejgamberin e tij. Për shkak të dilemave të që ata i kanë këtë aspekt. Ky është problem pak më i gjerë, është më të lashe me përkthy tash në përgjigje. Mirë po dua të them që nuk ka mundësi, e pa mundshme është. Dhe kjo mbi bazën e 10 rreth 100 argumenteve, nuk është e mundshme të kuptohet feja drejt dhe sigurt pa hadith të pejgamberit. E pa mundshme është. Nga se ka shumë gjëra në Kur'an që janë të përgjithshme. Ka gjëra që nuk janë Kur'an, e kërkon feja janë hadithe. Ka gjëra që Kurani ka aludu përgjithsisht në to, ka ari ka sëru pastaj një praktike hadithi. E shumë tira, lidhja me Kuranit me hadithin është shumë ngusht. Shumë ngusht. Andaj, kryesisht njerët e këtil që përmëvojnë ide të këtila, e kanë përshlim që të hapin rrugën e manipulimit në interpretim të Kuranit. Nga se hadithi për gëmërshëm e kufizon mas të madhe interpretimin. Nuk lejan që na të lujna me këtë interpretim. Ka dushti me kuptu. Jo, të obligon këtu, të obligon kështu. Nga se aje është aspekti praktik i Kur'anit. Për të suja Allah ka drugu pejgamberin, sasëm që në mamësu praktikisht si me bo. Për në kemi në Kur'an me bo haqin. Me po qështë me bo haqin? Ka shumë regullet haqin që nuk janë Kur'an. Dhe qëfar tha pejgamberin? Hudhu anni me nasi ke kum. Mereni nga unë haqin e juaj. Nga unë mere, nga unë mëseni. Unë jo mëse qërdut, nga se mund Allah më ka drugu. Po të mos kështë hadithe, qëfar kuptimi ka më ardhë, pejgamberson? Sa për Kuran, e kështë bëllë si liber, njerëzën tokë, që mërë është liber, lezënë, kaqë. Pse është dashtë 23 vjetë me zbitë Kurani, e me konë pejgamberson më ty para njerëzve, e me u balavaquja me gjithë të probleme, për shfarë nësuje, nëse praktike ati dhe kuptimi ti dhe hadithet ti nuk kemë rëndësi. Pse? E s'ka kuptim ruajtja fesë. Kurani realisht sqarimi ti dhe kuptimi ti bëhet përmes fjalës pejgamberit. E po njerëz kanë qef me hap mundsinë që me lut, me met edhe në Kur'an, edhe fetar ama edhe me epshtet e ty në. Është kjo problem. Dhe kjo lëvizje është e devijuar. Dhe ka mundsi një njeri me kushtuar edhe me dal pjesë komplet nëse mohon hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë duhet të them që këto lëvizje, domthon të rrezikshme, dietar kanë sharu me 10 argumente, këtë qështje, unë e veqë përmena rezumen, përfundimin. Se kjo është levizje e devijuar, në mund që synën shkatërimin e fes, dhe të nëtën që të ndërhyjnë me duar të veta në duke manipuluar në interpretimin e fes. Dhe kjo është rrezikshme. E, se përket argumenteve tjera të shumë, ta ka shumë që djetër e kam përmen, nuk është tash situata me përmen në kodrë një përgjigjeje në këtë emision. Mirë, thotë, si ta njohëm shokun e dëmshëm nëse ai sillet mirë, por pas disa viteve ndryshon për të keq. A vrejet më herët kjo shok, apo të largohemi për ti vetëm kur ai të ndryshoj? Këtu pak në pyetje ka një problem. Shok i keq e sillet mirë. Cilë është problemi i ti prapë? Nëse sillet i ka okay, i ka në rregull. Kusht e pjesa e ti e keqe? Andaj duhet të them që nëse për shembull dikush ka ide devijante, më koni sjellë shumë mirë, ama ka ide për shkakun të këqija. Në largu për tjep. Nga se sjellja është një pjesë e vlerësimit të shokët mirë. E po jo gjithmonë është vendimtare. Sjellja e tij është, pastaj edhe mendimet e tij, kuptimet e tij e kështu me radhë. Nëse kuptimet i ka rregull, mendimet i ka rregull, sjellja i ka rregull, nuk të bën dëm ty, ndihmon ty punë mira, hec me to. Momentin kur prishet, dhe në momentin kur ti e vren se realisht shoqërimet e po të bën dëm më shumë se dobi, largohesh prej tij. Kjo që kjo është më nëse më kuptu. Sjellja zakonisht duhet më qenë e ndërlidhur me kuptimet e tij. Po ka mundsi më pas sjellet mirë, e po më pas ideologji të keqe, të gabuar, besim të keq, ka mundsi të devijuar, që të bën dëm ti pastaj në këto aspekte. Nëse kështu vret, më pas kujdes. Por se ke ditë nga fillimi, mirë ka shku punë, mirë ka njësë punë, ma mojnë e ke kuptu që, po da kërparime ta, po fu dilema të rëzikshme,
po më shkakton hutin besim, atëherë në këtë rast mundesh me fillu me menu që mund largua. Ose për shembull bën nxitje për punë të këqija, hajde po shkojmë këtë vend, hajde po bëjmë këtë punë. E ti po e vren që realisht cilat i ka fillu me ndryshu, atëherë kur ai ndryshon, edhe ti ndryshon raport me të në aspekt të raportit edhe të vazhdimësisht në lidhje me të. Po kemi telefonat i nkuadrojmë. Ordane? Salamu alaikum. Aleikum salam atullah. Po që pa ta një pytje, e kopim dhe të bush shumë herë që në Koran është përmendur historia Ademit shpesh herë ose historia Musat. Po më të përmendur me ditë urësit pëse në të përmendur shumë herë edhe thuaj se historia e njëjtë. Po. Është përmendur e njëjtë kjo. E qartë e kuptoj. Nëse zgaboj 14 herë është përmendur Ademit a.s. Musat nuk e di sa herë, vetë që di që shumë herë e më të rësën me ditë këti e urësit që janë. E qartë, po inshallah. Allah është përblirë, salamu alaikum. Natër e mirë. Është e vërtetë se në Kur'an, Allahu Gjallahu Ala në ka folur edhe për pejgambertë. Do më përvojët e tyne, mësimit e tyne, angazhimit e tyne me popit e tyne, ka se këtu e në shemë i mi për neve. Për nësë, kur te e kështë që një pejgamber, so ka bua sabë, nuk e zemë 950 djetë i ka thirë njerës në fejë. To është ti, që po gutë është ti, pra. Me shemë nuk e zemë. Mu më së zaltëm që ka si ka thonë njerës, apë. Tho shuji mu pak për më thejka, që ka thonë Musatës, e shika. Andaj i merë mësim. Allah i thëtë pejgamberit, këdhali ke, linu thebë, bite, bihi fu edek. Ne po të klasim për pejgamber që, me ta, bo zemrën stabile që dushme, mësu luhat, mësu hamen, nga se, normalë e kjo rrugë, normalë e me ndohë kështu. Normalë me ku njëri mire së kuptohet, se më nërsoj njerës, normalë është. Po më nej, kuptaj që shu ka që historia. Dhe ka shumë mërësip se Allah për me pejgamber të. Dhe i përsëritja e pejgamberëve ose mësimi i tyre, domthonë Kur'ani ka shumë mësi. Pejtë njerëz se njeriu ka nevojë më përsërit. Mësimet e rëndësishme nuk shkon vetëm një herë. Ke nevojë shpesh më përsërit. Në kuptues se sa është rëndësishme. Po ti më mëmoni mësim vetëm në vend. Mi ku ka më rëndësi vesh. Mosën ti mësime, harran atë kokon. Andaj ti je në kontakt vetë. Ku të lexosh Kur'an kimë u zotit në pejgamber? Ka dal. Ai ka mësuar mësimin e tyre. Apo, ato që e more maherët, shiko prapë këtu Allahu, andaj përsëritja nëm kupton rëndësinë. Dhe kur nëm kupton vëmendjen. Edhe ju hutin dhe habin. Gjithashtu në Kur'an unë jam i rezervuar ka shifjes përsëritje. Se nuk ka përsëritje. Po përsëritet Ademi alisam, si emë, si figurë, po jo dhe historia ti. Dhe jo e Musaut alisam. Nga se çdo vend në Kur'an ku është folur për Musaun alisam për shembull, ka detaje të reja që nuk janë në surën e caktuar që për shembull ne më nëse përsërit. Andaj Allahu xhallahu xhelalu, kjo është ursia e Zotit, kjo është dia e tij. Apo ngjarën tërësi e ndan dhe e fut në kontekst të caktuar që çdo pjesë të kësaj gjë ta kuptojmë tamam çu duhet apo. Ta kuptojmë me fokus caktuar, me ndriçime të mjaftueshme. Prandaj nuk ka përsëritje, mi po ka shkoqitje të ngjarjes. Këtu është përmend një pjesë, këtu është përmend është ngjarje e njëjtë, mirë po me detaje të reja që nuk janë përmend në këtë pjesë. Dhe këtu nuk është përmend për shkak se konteksti i trajtimit nuk e ka kërkuar. Ka qenë mjaftueshme që të përmend me këto detaje. Ndërsa në pjesën tjetër për shembull, ku kemi detaje të shtuara, është përmend tash ngjarja me një trajtim ndryshe për shkak se konteksti i trajtimit e ka kërkuar atë. Kjo është mjeshtria po më nai që me gjem Kur'an. E kërta veçanta Kur'an gjithmonë është atraktiv. Sa të lëzon ngjarën se diçka tre, detajet e tjerë i kuadrum, diçka urtësi e shtuar e kështu me radhë. Prandaj nuk ka përsëritje, por ka shkoqitje dhe prezantim dhe futje në kodet e kontekstit caktuar që dëshohet të përcjellet mesazhi i caktuar nga vendi i caktuar. Pra Allah përmend Musaun në surën Bekare, më po me tjetër ngjarje, nga ajo që përmend surën Taha. Të të njare. Fërën Bekara është përmenë njare Musaut Alisam me popë në ti kur kanë kërku me zbulu një krim që kanë dodhë, i qëfar ju tha? Prenë një lopë. Qështja lopës për shambull dhe zbulimi vrasësit dhe njare që kanë dodhë me shumë mërësi është në Bekara. Së në Taha e kemi për shambull përmendin e balafëqimin me sirbazët. Në surën tjetër është me sirbazët, po me detaje që nuk është këtsure. E kështu më radhë.
Ej, përsitja është pa dyshim, po me fjalë, mund temi përsitje, po përsitje, mund temi që përsritet personaliteti, por jo ngjarja, por jo trajtimi, por jo konteksti, por jo mësimet, por jo detajet. Këto gjitha pastaj janë ndryshe ndryshe. Dhe nuk mund me gjetë në Kur'an, për shembull, se një rast i njëjti pa asë ndryshim përsëritet, kështu s'ka. E pa pas, s'paku një lidhse, një renditje, një diçka që ndryshon e që jep mësimet treja nga ja e kaluara, nuk gjen kështu. Gjithsesi ka mësime, ka usim. Andaj tash përsëritja është me na forcu Allahu xhallahu ala, me na kynë fokus në vëmendje, domthonjë që mos harro këtë mësim, se këtu janë mësime që s'bën mi harru kur, edhe gjithashtu për të inkluduar detaje dhe pjesën gjërës varë nga kontekstin, nga situatën, nga rrethonat e trajtimit. Dhe kjo është më tepër shkoqitje dhe kthim në kontekst të trajtimit të ngjarjes në përputhje me ajete që po flasin këtë sure, sesa që mund të themi që është përsëritje. Kjo është disa që mund të themi kohë të përgjithë, për një kohë ndoshta edhe më shumë që dietarët e kanë pranë, po kjo është ajo që pata mundësi me thonë si përgjigje pyetjen e juaj. Urna. Selam aleikum. Aleikum selam. Rukje Hyseni, jo me kancer. Po. Të mërkurën e kam një trajte mjekësor në spital të më shkrive. Po. I fali ta s'ko namaz, nëse nuk ka mundësia se se mi fala, mu i ka zoma si të këtëm shtëpe. Po, e kuptu, e kuptu. E kuptu. Allahu Gjellore shërof dhe ju ndihmoft me të kalu këtë situatë, këtë problem. Se përket namazave, dhe më thonë, do të me insistu mi falë namaz në kohën e vetë. Mënoj, elhamdullat Zotë Gjellewala në ka mundësu që namaz me falë në format ndryshme, si kurse në përshotët neve. Mënoj, shëndetit tonë dhe problemet që na i kemi momentit saktuara. Përdej nuk kemë mundësi mu falë, për shambull, këm falë ullur, falë shtrit, për shambull, nuk kemë mundësi mu marë abdes, mërë te e mumë, ka shumë lehtësime. Ka shumë lecime, ta shumë nuk e di saktësisht, për shambull, e që fa probleme kryesisht i ke, ka shi namazit, që më në kërkan me pas lecime. Mi po, nuk ka lehtësim që nënkuptan shtyrin namazit dhe ditën tjetër. Për shkak se ka lecime të mjaftushme mrena kuhës që ta mësime fa namazin kuhën e vetë. Kështë mënej që nëse i shfryzon lecime që i ki në fej, mi aftoj një shalë me falë namazin në kohën e vetë dhe si duhet. Kemi telefonat e inkuadrojmë. Po, urnëre. Urnëre, po i dëgjojmë, jeni drejt për dejtë. Salamu alaikum. Aleikum, salamu artëllah. Të tërkosho vi. Na... Në regull, si duket ka problem. Ju kemi thonë disa herë që na dëgjoni përmes telefonit jo përmes televizorit, nga se televizori vonohet zëri, andaj shkaktohen probleme. Kjo që po shkak telefonat ose jetë po më nei funksionale. Mirë, kemi telefonat inkuadrojmë. Urna. Po urna, po i dëgjojmë. Po mirë, jo. Po, urna, po dëgjojmë, je në emision drejt për drejt, veç urna. Po, tëm një pyetje për me shkua jashtë venit, mu po qysh me fa namazet, me shkurtim me sa ku, a qysh aty po ta që po, me di. Po, e qartë, e kuptum, faleminderit, e kuptum. Fanë, selam aleikum. Aleikum, selam. Normal, nga lecimet që janë fejnë tonë në partë me namazin, është edhe namazi udhëtarit. Udhëtari, kur, domthonë, njeriu kur udhëton, domthonë, i lejohet atij që më e shkurtuar namazin e tij. Shkurtohet dreka, ikindia dhe jacia. Sabahu jetë qaq, se dy rekate i ka sabahu, nuk bëhet një, dy, dhe akshami nuk bëhet dy, akshami falë tri rekate. Sunetet nuk falen, ndërsa dreka, ikindia dhe jacia falen nga dy rekate. Ku ndodh kjo? Dietar kanë disa shpjegim për këtë çështje, mirë po, shpjegimi me dhëbit Hanefi, që është me thep zyrtara tek ne, është se nëse njeriu kalon 85 kilometra, po, konsert udhëtar. Dhe i lejohet që nga ai moment kur i kalon 85 kilometra, po më nëse veç komë shkuat 85 kilometra më larg, i lejohet me shkutu namazën, në qoftë se komë nejt në atë vend ku po shkon më pak se 2 javë, 15 ditë. Nëse shkon në Gjermani komë nejt 1 muaj ditë, 2 muaj ditë, atëra
Domthonë sipas mendimit Hanefi, i një duhet me e plësu namazet e tij. Po nëse rën 2 javë, 15 ditë, atëherë domthonë e lejojnë shkurtimin e namazit. Në kjo është serimi, po më në kuadër të drejtimit juridik që është zyrtar dhe është i njohur tek ne. Dhe kjo është më e lehtë për ju me kuptuar, domethënë si me zbatu lehtësimin e shkurtimit të namazit dhe për sa kohë lejohet me shkurtuar namazin. Mirë, kemi telefonat të tërë në kuadrojmë. Selamu alaikum. Aleikum, selamu artullah. Ja, së të hoqë me të pyjtë një pyjtje. A mund të një për evliat me nga të regu ma shumë? Për kanë? Që përmendot e kërë, evliat. A, po, evliat. Po, evliat, po. Edhe për etikafin, sa duhet, sa kohë duhet me qëndru për etikafin, edhe ku ta ki, po shë e nevoj për mu pastru. A duhet me dalë, jo është gjamin, sa jo. E kuptum, po, Allah, kuptum. Përëndirë shumë. Allah shumë. Amin. Fjale evlia është nga fjale veli, në gjuhën arabe. Dhe fjallet të na evlia ka pësu do të deformime. Dhe më thonë, ku i paramendojmë evlia diqka si jashtë toksor, diqka njerëz për mëndajt shenjt e kështë më ratë. Allahu ka folë për evlia në Kur'an. Dhe ka përmen kushën. Ela inë evlia Allah. Allah thot, evliat e Allahut. Për ta s'ka frikë, për ta s'ka mërzim, ata e në sigurët. Kush ata? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Çitan. Allahu me tekst kuranor. Kuflet Allah për evliatët alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata që kanë besuar në Allahun si duhet dhe ja kanë pas Allahut frikën si duhet. Devotshmit. Devotshmëria është treguesi i evliatëve. Wali i afërt me Zotin. Ai që ka marrë Allahun mbrojtjen e tij. Ne ky është wali. Ai që beson Zotin, i zbaton udhëzimet e Zotit, njëri i devotshëm, njëri i sjellshëm, njëri i kujdesshëm, ç'kjo uli. Pastaj në bazë të devotshmërisë, jo në shkallë të vlallukut, normal. Mirë po, ka edhe thosh dikujt ku për shembull, i thosh, vetë diçka caktuar, thotë, çem e vlla me ditë. Po si e vllat e din të fshehtën e din, jo, nuk din ata kurrë më shumë se ne do të dimë. Ti je besimtar, ti je vlla i Zotit apo? Nuk kanë evliat special njerë të saktumë për zjedhën, që të rëshëgohen. Babën e ka pas evliat dhe kjo është evliat. Jo, s'ka kështu, apëton. Evliat lëku është merit në basë të punës që njerë e bënë, në basë të dëvëshmërisë të ti që e bënë. Që kjo është evliat i Zotit, apëton? Nuk kaj aftësi tjerë zakosh me njerëzore, e din të pëshëftën, ka ndikim me lëshu shion. Jo, nuk ka kështu, gabim është ke punë. Ato e në punë dorë Zotit. Veli është njerë që është njerë devotshëm, njerë sinqert. Unë e konzërej që pe evlijave të mëdaj, të na, jenë që ta pleqë në gjami që falen, edhe rinia, pa të shemë po, por pleqët që natë mosh, verë e dimën e vinë gjami të përkushtum, të sjelëshmë, që ta e në vlatë e Zotit. Të natë mosh e ka bu, vjenë më falë, gjithë më në falë. Edhe të rinia, që e lenë, për shambull, kërkeset e pështë e ti, e lenë probleme që vjenë i nështë të latë. Pse? Frika pe Allahot e ka prunë gjami. Frika pe Allah, Gjellewale ka e ka këthi në të duhet. Kujdesi që tjetë mirë me Zotin, Gjellewale ka pru këto. Që kjo është vëli, që ta një vliat. E këtët pasoj, ka grada. Mi po mbi qëfar baze gradohen? Mi bazën e dëvëshmërisë dhe besimit. Kësë dëvëshmëria mund tjetë në këtë nivel, mund tjetë në këtë nivel. Përndaj, sa ma i lartë, sa ma i ngritur në dëvëshmëri, aq më i ngritur në shkallët e vlialëku të kalau të barë këtale. Kërë që mundësia me kun evlia, është e hapur për të gjithë. Jo vetë dikush më kon e vlio. Dikush unë smunë më kon e vlio. Pse smunësh? Ja mundesh më kon e vlio. Te e unë te të mundë më kon e vlio. Pse më kon e në çfarë kuptimi? Pse Allah e ka përmend kushën? Elladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata që besojnë në Allahun dhe ata që e ndjekin rrugën e Allahut dhe ata që e kanë frikën Allahut, s'bojnë harame. Ose më kon e vlio njerëz që s'falet ata. Për shembull, më thon çka e vlio i madh kon ama s'fal. Problemi që më kon këto vlio njerëz. E shkojnë pasaj të ajo deka ty për shambull ose rastet caktume që mund me kohë njëre Allah alem që fa rrungu kona pëtën, ama kone vlija. E qëtë kone vlija? Vlija nuk bot njëri me falni, ka njerëz e lidhë me gjunaj caktume pëtën. Së përmenit është me detale që më s'ket keqë kuptime. Vlija njëri është që një rrugë në Zotit. I përkushtum, nërguat për harameve, i kjur pun të veta, i devatëshëm, i odëzum, i nërshu mi për ullim Allahot, që kjo është e vlio?
E, sa ma tepër që shtut, aq ma tepër është evlija. Itikafi është, dhe më thonë, një lloj zotimi i njeriu se ka me mbet në xhami një kohë caktuar. Domthonë, ka mos më tepër tek dietar sa është, me po njerit për shkakun Ramazan 10 ditë, është sunet e pejgamberit. 50 minuta në Ramazan s'prish punën. Po më rëndësish që sot në xhami, do sot bën një ditë më në 24 orë itikafi më minimum, si më shumë dietarëve, 24 orë, një ditë më në xhami i mbyllur bën ibadat. Nëse ka nevojë mula, shkon lata, thonë, në pjesën më të afër që ka, nëse xhamia ka vend ku mula lahet xhami. S'ka shkon të shtëpia lart dhe kthehet në xhami prap nuk prit ti kafin gase nuk lejohet që gjunubi në net një çështi pa pas me në xhami domthon pa pa ula andë korçi më dal del dhe kthehet prapë vazhdon ti kafin sikur se ka qenë fillim votë. Kemi telefonatën e fundit person të inkuadrojmë nëse është anë lidhe se më duket që iku telefonata nëse ka selam aleikum ja. Selam aleikum, a bën një pyetje? Po aleikum selam, po orna bën. A mojna më shidë, a kena halla më shidë të seriale që përjet humore si që kushpia këse? Anit, po t'ka dzejnë shalla, po. A lejohet për muslimani me shiku skeqe, për shumë të që ka humor, lejohet, s'prish pun. Edhe ne jemi njerëz, kemi nevoj për arktim nga njerë, kemi nevoj për disponim nga njerë, pse jo, edhe na keshume, edhe na disponum, kena nevoj, jemi njerëz. Mirë po, unë zdo tashmi me emna, a bon këta, s'bon këta, se shumë nga tas nuk i di, bon, që ka koralisht në to, mirë po, gjitho serial i cili, për shambull, nuk te edukan, gjitho serial i cili për shambull përdor fjallët në dyta, fjallët këqia, talat me fe, për shambull, ato mos e këqër. Në to tash, e keshmi ashtë me bisht, apo, te kesh po, gjitho serial i cili moralisht për shambull të prish, Gjdo serial cili moralisht, për shambull, moralisht dhe mund të lëndan, ka serial të saktumë që nuk mund me këqyrë me antarët e shpisë. Për shkak të fjallin dyta që përdojnë, së një këqyrë me qike, me dje, me përlemën, me këqyrë atopë. Ne këto që kanë fjallin dyta, banale, kanë shturje morale, nuk ditë cëna tjernë, po thëmë, unë si kusht po përmeni, veç. Nëse serialit kanë fjallin këqia, kanë shturje morale, kanë përmbati ju edukative, ato është më sikur. Mi po serialet përgjithshme që janë për shembull, ka talle, ka igara, kesh pak, po më nuk ka shturë morale aty, nuk ka probleme me moral, nuk ka ofendime, nuk ka talle me fe për shembull. Ato s'prish punë me kjo apo. Tash ai bien ajo që përmendet ti aty, nuk e diun. Unë s'do më himëmna. Po duhet të them që këto janë ato që duhet të pas kujdes, e tjera s'prish punë. Edhe na kesh, edhe na kshirm, mirë po me mas. Ka hera, jo me shku njëri me ore, me orë me këshur ato e milëmësimet e shkollës e punë tira. Jo. Esenca është shkolla, esenca është leximi, esenca është punë e mirë, e për kohët lira ka hera, për dëfrem, për arëktim, për disponim, s'prish punën nga njëre, me shiku edhe me i bo këto nga se që këtë feja mësë me konë mesatar, me konë gjithë shka që na duhet, me marë sa kemi nevoj dhe sa na duhet aja. Allahu xhallahu ala uzoft dhe gjendin Allah na permësoft. Sot kemi folur për nxitimin dhe tham, nxito punë të mira, nxito tek falja e Allahut, nxito tek bamirësia, nxito këtu. Mos nxito në lutje, mos nxito në përmirësim, mos nxito në ndryshim, mos nxito në punë të këqija, ngasë mund me të largu nga rruga e Zotit dhe me qenë pengesë serioze në udhimin tënd të Allahut te barekotana. Kaç personte, kështu që takojmë përsëri në takim të ardhshëm. Dhe atëherë Zoti ju shpëlbej dhe ndroft. Asalamu alaykum wa rahmatullah.